Qytetit si në Poro, në Pishporo dhe janë arritur të shuhen fal punonjësve të bashkisë dhe emergjencat civile kanë qenë gjithmonë në krye të këtyre ndëryrjeve. Sa shqetësues janë zjarrvënjet e qëllimshme? Absolutisht, siç e dëgjuat nga ministri, zjarrvënjet e qëllimshme janë ato që shkaktojnë situata nga më problematiket dhe siç e shikoni, ne jemi këtu në bashkëpunim të gjithë forcave për të bërë më të mirën në territor. Zjarri i dieshëm në Pishporo ka qenë absolutisht i qëllimshëm, njëkohësisht në disa vatra zjarri të shpërndara në territor, me koordinimin e punës dhe me kërkesën e ministrit Peleshi, ne jemi zhvendosur në zonën e Poros me njësi zjarrfikse që janë në varësi të Bashkisë Vlorës për të bërë fikjen në kohë rekord të zjarrit. Absolutisht dhe këtu janë të organizuar dhe të gjitha forcat që janë në dispozicion të bashkisë, drejtori i emergjencave civile është këtu që në ditët e para të fillimit të zjarrit, mbrëmë gjatë gjithë natës, forcat zjarrfikse në varësi të Bashkisë Vlorës kanë qenë në zonën e Pashalimanit, ashtu siç shpjegoi dhe ministri, dhe janë duke monitoruar të gjitha hapësirat. Siç e dini, në parkun kombëtar të Llogaras, në zonën e pyllit të Sodës dhe në zonën e Plerave, pikës e grumbullimit të plerave në territorin e Bashkisë Vlorës, që në mesin e qershorit vendoset shërbim 24 orësh për t'i ruajtur nga djegjet. Por ajo që dua të them është që pikërisht në këtë situatë që shikojmë dhe përmballemi ditë pas dite prej kaq ditësh, ajo që e shkakton të gjithën dhe që na bën të përmballemi me një gjë që do ishte mirë të mos ta kishim, janë zjarrvënjet e qëllimshme. Dhe prandaj them që sensibilizimi nga ana e mediave, dhe për këtë duhet ju falenderoj pafundësisht, është që të vëmë pikën dorën në plagë, aty ku fillon e keqja, tek zjarrvënja e qëllimshme. Absolutisht, organet e ligjit, policia, janë duke bërë maksimumin për të zbuluar personat që shkaktojnë këto situata, me gjitha të në takon të gjithë, dhe në fund fare jemi të gjithë aty, të gjithë shikojmë dikë që është duke bërë dëm dhe duhet të rrisim në maksimum alarmin për të ndaluar çdo zjarrvënje të qëllimshme në teritor.